Si e vlerëson një vendimin e Kastrat Recepit për të? Si? Mos votuar më të votën e mosbesimit. Sot në kuvent ka dy rreshtime. Një rreshtim që është pro-perëndimor, pro-integrimit të Maqedonisë në Bashkimin Evropian dhe një rreshtim që na sjell drejt izolimit, drejt pasardhësisë. Deputetët do duhet të përcaktohen, a janë për vazhdimsinë e rrugës Maqedonisë drejt Bashkimit Evropian, drejt përparimit, drejt stabilitetit apo drejt pasigurisë. Ju e shihni stresin në të cilin janë futur të gjithë qytetarët e vendit tonë, të gjitha familjet në vendin tonë në mënyrë të panevojshme. Prandaj, vlerësoj që deputetët me konsciencën e tyre të plotë do vendosin që Maqedonia të ecë përpara Bashkimit Evropian. Opozita po akuzon që pushteti ka kërcënuar Kastrat Recepi mos votoj. Absolutisht e pavërtet, absolutisht e pavërtet. Do thot Kastrioti ka qenë gjithmonë i orientuar drejt Bashkimit Evropian, drejt NATO, drejt miqësisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e kam patur koleg në ambasadën e Holandës, kemi punuar bashkë dhe ja di bindjet e tia të plota që ai zemra e tij i flen në Washington dhe në Bruxelles. A ka pasur ndonjë kontakt me Kastrat Recepin ndonjë përfaqësues i pushtetit qeverisë, Velës Thëmas apo Vodis? Nuk mund të pretendoj, unë jo.